Zegjine, grupi parlamentar ka hierarki. Kështu që mund të mësohesh. Për ne e rëndësishme, për ne e rëndësishme është kjo. E gjithë trupa e gjyqtarëve të Gjykatës së Shkallës së Parë Tiranë, kur të vijë një kërkesë për regjistrim apo çregjistrim të një organizate jofitimprurëse, të hidhet shorti dhe ta marrë një nga Të jetë gjyqtarët. sipas ligjeve të fushës që kanë gjykatat që në mënyrën e funksionimit të tyre. Në rregull, Në është, mund ta përputhje me heqim. rregullat e përcaktuara. Po. Atëherë, ka pyetje tjera? Nuk ka. Do të duhet të diskutime ka? Nuk ka, do të duhet të kalojmë në votim. Po, aty ku aty ku keni ndërhyrje të karakterit të teknikës legjislative, ngrini dorën dhe atëherë fillojmë me votimin në parim. Kush është dakord në parim me projektligjin për disa ndryshime dhe shtesa në ligjin nr. 80 vitit 2021 për regjistrimin e organizatave fitimprurëse të ndryshuar? Pro? Zoti Blushi? Atëherë, 3 3 6 e 2 8 8 pro, 1 kundër, asnjë abstenim miratohet në parim. Kalojmë në votimin nen për nen. Neni 1. Po. Në nenin 1 pika A të projektligjit për arsye të teknikës legjislative sugjerohet që për të shmangur ekuivokët dhe hapësirën për interpretime, togfjalëshi sipas kuptimit të fjalisë të zëvendësohet me togfjalëshin sipas kontekstit gramatikor përkatës. Është dakordësuar me ministrinë gjithashtu. Atëherë neni 1 me sugjerimin pro 9 pro 1 kundër, asnjë abstenim miratohet. Kalojmë tek neni 2. Po. Edhe tek neni 2 të projektligjit, sipas të njëjtit arsyetim si në nenin 1, uh, sugjerohet që togfjalëshi sipas kuptimit të fjalisë të zëvendësohet me togfjalëshin sipas kontekstit gramatikor përkatës. Po. Dakord? Pro, kundër s'ka asnjë abstenim, miratohet. Neni 3, pro, një kundër, asnjë abstenim, miratohet. Neni 4, pro, një kundër, asnjë abstenim, miratohet. Neni 5, pro, po. Në nenin 5 të projektligjit për të siguruar koherencë me përmbajtjen e dispozitave të seksionit të dytë dhe për të shmangur konfuzionin që mund të krijohet nga referimi vetëm ndaj regjistrimit për herë të parë, sugjerohet që fjala regjistrimi të zëvendësohet me fjalën në numrin shumës regjistrimet, duke përfshirë si regjistrimin për herë të parë, ashtu edhe regjistrimet e ndryshimeve të të dhënave. Si dhe për teknikë legjislative, fjala organizative të zëvendësohet me fjalën në numrin njëjës organizatës, duke u formuluar regjistrimet e organizatës jo fitimprurëse. Ky është neni 5. Po, zonja Rama? Për teknikë legjislative, referuar dhe manualit të miratuar nga Ministri i Drejtësisë, ne i referohemi gjithmonë numrit njëjës dhe jo numrit shumës. Kështu që un jam e mendimit të qëndrojmë numrit njëjës dhe jo shumës. Faleminderit. Pra, neni 5 të qëndrojmë në variantin që kemi. Edhe atë manualin nuk duhet ta prekim. Se manuali është, shiko, Drejtoria e Kodifikimit, Ministria e Drejtësisë ka një manual për hartimin e legjislacionit. Edhe ju ftoj, nuk e di, e kemi ne në kuvend? E kemi në kuvend. Mundet ju vëm, ne Jo, kemi manuale jo, të printuara. mund t'ja jepni zotit Blushi dy kopjet manualit se se ky e mba një këtu në komision dhe një e studion në zyrë. Ëm, Me që ta Evin po, ketë. mund të koordinojmë dhe mund t'i vëmë Kështu që dispozicion se neni kemi disa 5 manuale të Neni 5 printuara. pro. Ju lutem, ju lutem, përdorët numrin njojës. Po. Pro kundër 1, asnjë abstenim, miratohet neni 6. Ka sugjerime zonja Ismaili për nenin 6? Pro kundër 1, asnjë abstenim, miratohet neni 7, pro kundër 1, asnjë abstenim, miratohet neni 8, pro kundër 1, asnjë abstenim, miratohet neni 9, pro. Voto pro, zoti Blushi, se shfuqizim është, s'ka asgjë. Kundër 1, asnjë abstenim s'ka. Neni 10 pro, kundër 1, asnjë abstenim s'ka. Neni 11 pro, kundër s'ka, kundër 1, asnjë abstenim miratohet. Neni 12 pro, kundër 1, asnjë abstenim miratohet. Neni 12 pro, kundër 1, asnjë abstenim miratohet. Neni 13 pro, kundër 1, asnjë abstenim miratohet. Neni 14 pro, po. Në nenin 14 të projektligjit, në funksion të përmirësimit të tij dhe në vlerësim të sugjerimeve, komenteve të ardhura nga platforma e konsultimit publik, sugjerojmë pas pikës 1/2 të shtohet pika 1/3 me këtë përmbajtje: Gjykata përpara marrjes së vendimit për caktimin e masës administrative sipas pikave 1/1 dhe 1/2 të këtij neni, urdhëron palët të paraqesin kërkesën për regjistrimin e ndryshimit të të dhënave ose për kryerjen e korrigjimeve të tyre. Në rast se brenda 10 ditëve nga marrja e njoftimit, organizata jofitimprurëse ose personat e autorizuar nuk paraqesin kërkesën përkatëse, gjykata vendos gjobë sipas përcaktimeve të këtij neni. Pika 1/3 e projektligjit për shkak të shtimit të pikës më sipër të rinumërohet pika 1/4 dhe të riformulohet me këtë përmbajtje: Ndaj vendimit për caktimin e gjobës mund të paraqitet ankim në Gjykatën e Apelit të Juridiksionit të Përgjithshëm. Po, zonja Rama. Duke pasur parasysh që gjoba e vendosur është thjesht parandaluese me qëllim që të gjithë aktiviteti i OJF-ve të bëjnë ndryshime dhe të pasqyrojnë ndryshimet në regjistrin përkatës, për ne nuk ka asnjë problem që të gjithë OJF-ve të jepet një mundësi e dytë për plotësimin e mangësive që ato mund të kenë gjatë kohës që do të bëjnë. Kështu që për ne jemi dakord. Edhe për dërgimin në gjykatën e apelit ankimimit jemi dakord, në rregull, nuk ka asnjë lloj problemi, duke qenë se kalon dy faza në gjykim. Atëherë, neni 14 me sugjerimet e relatores, pro, kundër s'ka, kundër 1, asnjë abstenim, miratohet. Neni 15, pro, 1 kundër, asnjë abstenim, miratohet. E hedhim në votim në tërësi. Kush është dakord në tërësi me projektligjin? Pro? 1 kundër, asnjë abstenim. Miratohet në tërësi projektligji “Për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin nr. 8021 “Për regjistrimin e organizatave jofitimprurëse”, të ndryshuar”. Iku edhe pika e katërt, që u bë pika e tretë e rendit të ditës. Ndërkohë, kalojmë te pika e fundit që na ngelet për sot. Ju lutem, ku e kam pak... Po, rendin e ditës. Është shqyrtimi... Zoti Dobi, zonja Rama, kënaqësi që ju kishim në komision dhe ditë të mbarë! Ndërkohë, kalojmë pikën e tretë të rendit të ditës, që u bë pika e katërt, që është shqyrtimi nen për nen i projektligjit “Për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin nr. 8891, datë 2.5.2002 “Për organizimin dhe funksionimin e komisioneve hetimore të Kuvendit””. Unë do të propozoja 20 minuta pushim, meqenëse nënkryetari i komisionit, zoti Bylykbashi, ka kërkuar që në shqyrtimin e këtij projektligji të jetë prezent për të mbajtur një qëndrim në emër të Grupit Parlamentar të Partisë Demokratike. Zegjine, grupi parlamentar ka hierarki, kështu që mund të mësohesh me këtë lloj hierarkie, sepse është kërkesë që është dakordësuar që dje. Është një ligj që do të duhet të ketë edhe qëndrimin e atyre. Kështu që, takohemi pas 20 minutash.